Jokat e vila. E pra, është duke punu pantallonat. Si ka Shyqyr ai bile për me ngo është i mirë. Kur, kur i kam... Qa? Të shoh. Jo, e kanë zarf jashtë shkrujt me. A është e dikujt? Fabiola Bujaka. Talësh. Po. Really? Po. Mua këto më duken çudira. Qa është? Ka të thojnë zarf. Po. Po. Qa është? Për kënë është mëne? Për Olën. Ta lexojna këto? Jo, apo duhet e krejt. Kështu. Duhet krejt. Se është vendim për krejt. Hajde një ju lutem në living. Living. Mos, mos ta shuleje ja ka të lexojmë me krejt. A ka njeri krejt? O Zot, vetëm të flej du sonte. Le ta lexojna o Sara. Do të me lexu për kejt, jo veç për ty. Jemi të gjithë? Vanessa? Hajde shpejt. Se di. Henry, të lutem. A janë gjithë? Po. Zhemla. Fermer, Agaj ka ndjekur me shqetësim situatat e krijuara përgjatë spektaklit të brendshëm me gjuhën e papërshtatshme dhe fyese të përdorur nga Fabiola Elezaj si dhe hedhja e pijes në drejtim të Bujakës. Ofendimet e tilla bien ndesh me parimet bazë të këtij programi, me etikën e bashkëjetesës si dhe me standardin dhe respektin i detyrohemi publikut. Për këtë arsye Agaj ka vendosur të anulojë televotimin. Nga ky moment hapet një televotim i jashtëzakonshëm ku publiku do të vendosë në Fabiola Elezaj duhet të vazhdojë ose jo rrugëtimin në Ferma VIP. Vendimi tashmë është në duart e publikut. Edhe njëherë, a mund është me lexu për këtë? Se i ka hedhur bujakës Unë në kam- Na mujna me konfirmu zarfin. A mund të Na mujna a mund të me flasim rilezu. se ishte për mu? Flet veç pak kjo. Mujna me Prit rilezu. veç Po, pak. është- Prit. Lutem. A ta marr një moment apo? Mbrëmjen e kalume është pa që unë desha me qenë një herë në jetën time në lëkurën e njerëzve që dhunojnë edhe që fyjnë. E provova, nuk e shijova, njerëzit që e shijojnë kanë probleme teksume me veten. Falje nuk e bujaka e din që kam folë me të. Personi tjetër nuk e kam Po drejtuar thuj edhe askujt nëse drejt për drejt. ty në s'ka Po e gjë, din ti që- ta din publiku, sa më them fajt, Po, nuk s'ka ishte gjë. me ty, po që unë këtu jam për publikun edhe publiku e merr vendimin, so Se kuptohet çfarë ndodh në televotim. Anullohet televotimi. Të ndroj Fabiola, Fabiola, a duhet ta vazhdojë apo jo? Ah, televotimi është vetëm një person tek ku. Po, pse ka dhe kështu televotimi? Sa Është? duket? Po u bë. Oh, interesant. Ket. Okej. Mirë, pra po hap valixhet. Por na faleminderit shumë. Kok më kok me veten. E? Kok më kok me veten. Kësujna era shtirë janë. Është vanilja. Kur jam kone Është era vogël. vanilës. Sare po sha dikon e getsha. Ç'është e git? Edhe unë, unë e bëj akoma. Edhe tani kur më vetshin Edhe unë për dikon sa më dan se unë u të merresha si fëmijë se s'disha ç'a po bëj e kafsha ashtu për krahi, nëse se kom dasht hiç, ti moje kështu, moje, moje kështu. Edhe jam ik. Nëse të kom dasht, çfarë të kom bo? Edhe unë e bëj. Edhe unë e bëj kështu te qafa. Ta kam bërë edhe ty. Edhe unë kam Kur e ki ditëlindjen? Gusht. Leo. Ah! Fire sign. Edhe unë. Që ata unë e ti e kena mirë. Se qa je ti? Shigjetor. Oh. E, po. E, po. Para mendaje. Publiku? Gjithmonë kur është kështu? Publiku, publiku i vendos tani. Gresa. Hajde mo. Thot tani kështu se i erdhi darti dje. A pra. Thot tani kështu se i erdhi darti dje. A, më unë ka ardhë darti dje, s'kam nevojë më ardhë. Nuk kam nevojë fare për ju. Ofo, bani që atë dëllë. Javën tjetër flasim. Pa, atë jemi në një organ sot. Do rrim pa? A pa? Pa, do e luajmë të lojnë? O, zë. Po. A e pyet vedin pse kur ti fillon një lojë vjen një mesazh, vjen një zë, vjen një... A ka i thot hajde. Për t'i mbledhur pra, se s'po i mbledh dot vetë. A, e bo ka gaj për ty. Aha. Funksionon ka në fakt. Do shkoj të marrë një akullore. Që do të kalonim të dy në televotim. Po. Po le. A duhet, a duhet të... Vova. Po ka shumë. Nuk është okej. Ka shumë gjalë? Vetë helbanti se një se ka shumë. Ka shumë që ka nejtë aty. Ska se të kalohet vetëm Ola. Që është okej që Ola duhet ishte, po. Okej, në rregull, po duhet ishte edhe Bujaka, zemër. Po, kjo është muhabet tjetër pastaj. Po. Po. Se as nuk u diskutua. Nuk, po pra, kaloi shumë kështu. Nuk si gjë e me më. Pa atë marmalatën si e bëre, Moza me sheqer apo pa sheqer? Pa gjë fare e kam. Okej, mund ta provoj? Po, vetëm një valë i kam dhënë, haj, mbushe gotën plot. Është ilaç. Pse është kaq ujë këtu për shembull? E laj që këtë pjatën time unë, ta lë këtu të larë. Të janë të larë, apo janë? Pa. Por ndërkohë neve kur konsumojmë ushqime dhe pse lajmë gotën atë pjatën tonë, domethënë do lironim goxha vend. Edhe ishte mrekulli, po. Unë e bëj për shembull. Se di pse kjo s'përdoret për pjata. Po janë thjesht gota. Jo, se do ta binin kohë. Mos e ma. Po këto groshët i hodhën këto e? Ua, si si lanë, i dhash valë në drekë, këto që i kanë paparë për të hedhur shumë. Duhet t'ja u thuash. I thash lëre, hajë s'ka gjë. Sonin dëgjoj diku ka bukë? Bukë? Aty, te Ola. Po si po ishin si kështu si. Po, duhet t'i kalosh në tigan, ja po ta laj tiganin, unë kaloj një çik me vaj ulliri. Të lutem, jepi. Ose...